duke filluar të Hashim Thaçi e gjithë tjerët me radhë. Unë kam pas fatin e mirë që me Kadri Veselin nuk kam qenë në fakultet bashkë me ta, domethënë, bashkë me disa djemë. Në fakultet? Po. Edhe me Naser Krasniqin kemi qenë student bashkë, kur ata edhe studiojshin, por gjatë periudhës verore niseshin për Zvicër. Dhe kam kujtime shumë të mira dhe shumë të afërta të përzemërta me ta. Sepse edhe kur përmendem, domethënë, ndjen një farë emocioni, më thon drejtën. Por falë tyre sot ne jemi bashkë, e bisedojmë për gjëra të tjera, për me zhvillu dy anë të territorit të shqiptarisë. Dhe në bashkëpunim me dy qeverit kam bindje që ne do arrijmë të bashkojmë trojet shqiptare me alternativa lëvizje, me rrugë, pavarësisht disa pikave që i kemi të kontrolluar, por të krijojmë lëvizjen e lirë, sepse vetëm në këtë formë ne heqim përfundimisht kufit mes shqiptarisë. Unë jam i predispozuar, domethënë, që të bashkëpunoj pavarësisht që unë jam i zgjedhur nga një forcë tjetër politike, jo forca e pushtetit, por për mua gara elektorale është një mujore, pastaj pjesa e bashkëpunimit për mua nuk ka munguar, nuk do të mungojnë kurrë për zhvillimin e vendit tim, për zhvillimin e këtyre banorëve që mua më kanë besuar me i drejtu për këtë lloj, për këtë pjesë kohë që do jem drejtues, dhe du me falendëru edhe pjesën tjetër që jemi në Këshillin Bashkiak, që kemi pas një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë për gjitha problematikat dhe punët që ne na intereson t'i bëjmë për zhvillimin e këtij vendi. Uroj që sa më shpejt udhëheqësit e UÇK-s që sot janë në Hag dalin të pafajshëm, sepse vërtet ata janë të pafajshëm, por gjatë gjithë kohëve historike ka pas padrejtësi dhe do ketë padrejtësi. Por shpresoj se me emër të Zotit dhe me ndihmën tonë të përbashkët, ata udhëheqës dalin të pafajshëm dhe nesër të jenë pranë familjeve të tyre dhe të jenë shtetin e tyre, duke pa edhe kontributin që kanë dhënë gjatë gjithë kohëve për vendin e tyre. Edhe një herë du m'ju falendëru shumë dhe inshallah për mirë bashkohem gjithmonë në dy trojet e përbashkëta shqiptare. Faleminderit.